Tradita vazhdon. Edhe një lojë tjetër e madhe shpërblyese nga Makpetrol, me Verna mbush dhe gjithmonë fito. Edhe këtë vit e shpërblejmë lojalitetin tuaj. Sa më shumë transaksione, aq më shumë mundësi për të fituar. Me shënimin e së paku 10 pikëve në kartelën tuaj Verna, fitoni shans për një nga shpërblimet e shumta. Çdo muaj dhurojmë Laptop Dell, weekend për dy persona në hotelet e Makpetrolit, vouchere për goma, vouchere për vajrat motorike Lubex, vouchere për Crystal Car, mjet për xhamin e përparëm dhe pika shpërblyese Verna. Shpërblimet kryesore: kositëse për bari Honda, scooter Honda, varg gume me rimorkio dhe motor Honda, e fuqishmja Honda ATV dhe e mrekullueshmja Honda HRV. Sa më shumë mbush, aq më shumë fiton. Loja shpërblyese fillon më 1 mars dhe do të zgjatë deri më 9 dhjetor. Më shumë informacione në verna.mk dhe makpetrol.com.mk, vetëm në pompat e benzinës të Makpetrolit.